për Shqipëri, po ashtu kemi diku 200 pjesëmarrës aktiv që redaktojnë së paku një ose më shumë artikuj në Wikipedia-n e gjuhës shqipe. Kemi gara ndryshme me tematikat ndryshme që mundohemi mi bo, gara ndoshta që ka me qenë qëtash ma atraktive për publikun, që për të regoj tani se ende nuk e kemi postu, është gara fotografisë ushqimit tradicional. Pra pjesëmarrësit kanë me hynë në Wikimedia Commons, që është projekti si motor i Wikipedias, ku ngarkohen të gjitha projekte multimediale, pra fotografit, imazhet, videot, audiot, edhe kanë me ngarku foto të ushqimeve tradicionale shqiptare me një përshkrim të vogël se kur të shet dikush për shembull se përdoret në Wikipedia në gjuhës angleze, le të themi, një fotografi e një ushqimi tradicional ton, me pa ata dhe me mujtë me lexu çfarë është më shumë. Pra, kjo është esenca e gjithë gares, ka me pas çmime për vendin e parë, dytë dhe tretë, që janë shumë atraktive po ashtu, po mundohemi me inkuraju masi presmarja është e gjitha në baza vullnetare, po mundohemi me disa çmime të vogla, me disa certifikata, pra mirë njohje të ndryshme, me inkuraju pjesëmarrësit që me kontribu më tutje. Duket interesante në fakt kjo, edhe le themi bën që aktivizon akoma më tepër të gjithë pjesëmarrësit që janë aty, se sidomos pastaj kur bëhet fjalë për ushqimet, angazhohen njerëzit në një farë forma apo në një tjetër. Ashtu si që janë angazhuar në këtë, le themi, redaktimin vullnetar të gjithë kësaj gjës. Wikipedia si faqe Kosovën e pranon si shtet, apo jo, në këtë rast nuk ka ndonjë problem, por ju tha që keni redaktuar mbi 80.000 artikuj në Mosgaboj, cilat kanë qenë ato që ndoshta ju kanë rënë përshtypje dhe që kanë qenë të jo të formuluara mirë ose nuk kanë pasur informacionin e saktë. Disa prej tyre që mund të të kujtohen. Po, ndoshta jo që nuk e kam pas, por nuk ka shumë informacion, por është për shembull në fushën e edukimit, kur mundohemi në disa gara që janë internacionale me vendosje disa artikuj për mund përkthy në gjuhë të tjera. Kemi shumë pak artikuj, kështu që nëse njerëzit që përna dëgjojnë kanë në njohuri edhe dëshirojnë me shku një artikull për edukimin edhe me pasqyru për Kosovën, Shqiprin, atëherë na jena të gatë shumë mundën me na kontaktu në gjdo rrjet social, email, edhe ndimojmë hapas hapje edhe me hapjen e logarisë, me fillimin e redaktime, edhe nëse dojnë me shku një artikuj më tutje. Pa tjetër. Në anën tjetër, normalisht që kjo është të rëndësishme dhe të kemi sa më shumë informacione në gjuhën shqipe për gjithë ne shqiptarët që i lexojmë dhe mund t'i kuptojmë. Po në anën tjetër, sa ka që janë të përkthyer edhe në gjuhë të tjera për njerëz të huaj nga vende të ndryshme, të cilët janë të interesuar për të marrë informacione për tipare ndryshme të Kosovës edhe të Shqipërisë. Po, kjo është shumë e rëndësi, e vërtet, ne mundohemi gjitha artikujt me mundohemi përkthyer në gjuhën angleze, pasi që është më e njohura, edhe pastaj për gjuhës angleze nuk ka vështirësi në përkthimin e gjuhëve tjera. Kemi shumë artikuj të përkthyer në 30 e më shumë gjuhë. Edhe nëse është artikulli cilësor, atëherë patjetër komuniteti është shumë i madh i Wikipedias në çdo gjuhë, edhe janë të gatshëm për përkthy. Wikipedia ka një mundësi për veglën e përkthimit, që përdor Google Translate, po pastaj është përkthim njëkohësisht që mundesh me pa edhe në anën e majtë gjuhën që ke zgjedhur, në anën e djathtë